Për të folur mbi këto ndryshime politike të rëndësishme në Partinë Socialiste, do të lidhemi tani me gazetarin dhe analistin Roland Qafoku. Zoti Qafoku, ju përshëndes, ju falenderoj për kohën. Faleminderit ju. Atëherë, Edi Rama foli në asamble dhe sigurisht bëri ndryshime për sa i përket drejtuesve politik të qarqeve pak para zgjedhjeve. Si ju dukën këto ndryshime? Po, së pari në Partinë Socialiste nuk ndodh gjë, domethënë ato që proklamon kryetari, ato janë vendime. Ato nuk janë thjesht propozime. Lajmi ose detaj që mua më bëri më shumë përshtypje ishte parashikimi i zotit Rama, që deklaroi se Partia Demokratike vitin tjetër në zgjedhjet e 11-ta parlamentare që zhvillohen mbas rrëzimit të komunizmit do fitoj po aq deputet sa ka fituar në vitin 1997. Që do thot, në vitin 1997 Partia Demokratike ka fituar 25.7% të zgjedhjeve dhe ka marrë vetëm 25 deputet. Pra, vitin tjetër, si pas parashikimeve të zotit Rama, dhe prit vërtetës parashikimet i ka ndalë ati për zgjedhje, Partia Demokratike do fitoj 25 deputetë, që do thot kjo, nëse do rezultoj këshu e sakt, kjo do jetë varrosja e opozitës. Ju mendoni se mund të realizohet ky skenar, zoti Qafoku? Jo, ky nuk është një skenar, ky është një parashikim që tha kryeministri dhe kryetari Partisë Demokratike. E përkthyer në mandate, 25.7% të asaj që zoti Rama thotë që Partia Demokratike do fitojë në zgjedhjet e ardhshme, rezulton që janë 25 mandate nga 25.7%, që është shifra dhe rezultati më i ulët që Partia Demokratike ka marrë që nga viti 1990. Dhe kjo do ishte katastrofike, jo vetëm për Partinë Demokratike, por gjithë Shqipërinë politike, sepse vendi gjithnjë më tepër po shkon drejt një pushteti të egzageruar, dhe nga ana tjetër kemi një opozit që është më dobët se kur. Ju pyetët me të drejt që ka për të rezultuar kjo e sakta apo jo. Sigurisht që a ishi parashikim dhe ne nuk e dim këtë. Por atë që ne shikojmë është që në Partinë Demokratike nuk se ka në i frymë dhe ne nuk kuptojmë, nuk hasim që Partia Demokratike do vinë pushtet edhe do përmbys këtë pushtet, këtë super pushtet të Edi Ramës. Pse e them këtë? Por shikoni se çfarë ndodh në atë parti, është gjithmonë në më të kurrur. Fjala hapi atje thuhet me gjysmë zëri dhe më rëndësishmja që atje ka një problem me votën. Drejtuesit më të rëndësishëm të kësaj partie nuk janë votuar, janë me ndryshime statutore. Si do besojnë njerëzit, si do besojnë baza, si do besojnë ata që duan të bëjnë pjesë e politikës kur në kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i grupit parlamentar, zoti Bardhi, është i pavotuar. Aty ai është sepse është bërë një ndryshim në statut. Kështu që këtu fillon thelbi gjithçka që ndodh në Partinë Demokratike, për të mos vijuar pasaj me elemente të tjerë që nuk e favorizojnë Partinë Demokratike, por përkundrazi e vizatojnë atë si një humbse. Kjo nuk do të thotë që unë që flas kështu me këto kritika për Partinë Demokratike, domosdoshmërisht jam me Edi Ramën, jam me Partinë Socialiste, jam me qeverinë. Jo, ata duhet ta dinë që kjo çështje, pra çështja e Partisë Demokratike nuk është vetëm e Partisë Demokratike. Kjo është çështje kombëtare që sot i ka përzën kufit e një partie politike dhe një partie që ka aktivitetin e vet. Një parti në opozit fiton jo vetëm me anëtarët e saj, jo me strukturat e saj, por fiton me një masë madhe njerëzish që nuk është e rëndësishme dhe nuk vlen. Pra gjasat janë që historia mund të përsëritet e ndihmuar dhe nga përçarja e opozitës. Me atë që unë kuptoj deri më sot, pa diskutim që Partia Socialiste është shumë e avantazhuar të fitojë zgjedhjet në vitin që vjen. Ai që mendon ndryshe ka dëshirë të fitojë Partia Demokratike, po se si Partia Demokratike do fitojë nuk e di pasaj, sepse edhe në ligjërimin politik të eksponentëve të Partisë Demokratike ne shikojmë shpesh vetëm kritika dhe akuza për qeverinë. Okej, por njerëzit nuk janë budallë, njerëzit e dinë se çfarë defekte ka qeveria. Problemi është çfarë alternative dhe çfarë bën ndryshe Partia Demokratike. Këtë nuk po shikojmë dhe këtë nuk po kuptojmë. Kur kryetari i grupit parlamentar, numri 2 i kësaj partie që me Berishën të izoluar është realisht numri 1, është i tillë, ka një format dhe një profil që nuk është i votuar, por drejton punën e Partisë Demokratike. Atëherë si do t'i besojnë njerëzit këtij njeriu që nuk është i votuar? Dhe kjo nuk është një kritikë që hajde thjesht tani po bëjmë një kritikë dhe jo, kjo e ndihmon Partinë Demokratike. Ai mund të ishte zgjedhur kryetari i grupit parlamentar dhe nuk kryetar me votë, po ai nuk ju nënshtrua votës. Kjo është habia që mua realisht më shqetëson, sepse aty është zhdukur vota. Dhe zhdukja e votës një parti që është në opozitë dhe synon të vijë
në pushtet është me të vërtetë është skandaloze. Ky është problemi. Nga ana tjetër, si e komentoni deklaratën e Ramës që tha që deputetët që kanë më shumë se një apo dy mandate do të garojnë në pjesën e hapur të listës, ndërsa pjesa e sigurt do të mbushet me të rinj? Daliana, Rama ka luksin të bëj çdo doj, të thot çdo doj dhe të organizoj, riorganizoj, heq, emëroj, si doj ai. Nuk më thot asnjë gjë kjo gjë. Është një lloj si të kujtohet që kur mori pushtetin 2013 Rama oqi ministrat u oqi të drejtin që të ishin dhe deputet. Dhe kjo vjoj për disa vjet. Sot është harruar kjo. Do të nuk ishte në një gjetje që funksionoi. Edhe kjo, do të thonë, sipas Ramës, vetëm ata politikanë të Partisë Socialiste që kanë nga një mandat si deputet mund të jenë në listat ku ata e kanë sigurt që do jenë deputet. Të tjerët do jenë listat e hapura, pra do garojnë dhe duhet të bën, do bën deputet vetëm mbi bazën e votës. Okej, në aspektin demokratik është një gjë e bukur kjo, po problemi është se në Partinë Socialiste nuk ndodh asgjë, nuk votohet, nuk funksionon në mënyrë të demokratike kjo parti dhe çdo gjë e bën kryetari. Po unë e thash, ai e ka luksin të bëjë çdo doj. Ai ka një Parti Socialiste për i të vërtetës të superorganizuar, që është si një repart politik gati-gati ushtarak me struktura që funksionojnë jo formalisht, por funksionojnë konkretisht dhe një pjesë të fjalëve të zotit Rama me të vërtetë janë reale. Ndërkohë në kampin tjetër nuk ndodh kështu. Ndërsa pjesa, besoj ju e keni të përgatitur si pyetje, që pjesa e atyre që janë drejtues të rinj në Partinë Socialiste, pra në qarqe, lajmi i mirë rëndësishëm është që Erjon Veliaj vazhdon të jetë drejtues i qarkun e Tiranës. Po, Tiranës. Si e komentoni, ju bëjë përshtypje kjo, zoti Shafoku? Për mendimin tim, në këtë pikë Erjon Veliaj ka fituar një betejë në Partinë Socialiste. Çfarë do të thotë kjo? Deri më sot ne e dinim që kishte dy, po themi, betejë brenda një lufte në Partinë Socialiste. E para, midis zotit Veliaj dhe zonjës Balluk, për atë që quhet suksesori i Partisë Demokratike, pra për pasardhësin, në momentin që zoti Rama nuk do jetë më kryeminist, nuk do jetë më kryetari i Partisë Socialiste, dhe kjo ka filluar, ka vite, dhe ne nuk mund ta fshehim, po kjo ekziston, dhe e dyta, një raport as pak normal i zotit Rama me zotin Veliaj. As kjo nuk është fshehur, sepse duket edhe me body language, me gjunë e trupit, mjafton ai kur flet. Por pastaj është pohuar nga eksponentët e Partisë Socialiste, të ftuar dhe të pyetur pikërisht për këtë temë. Kjo është shumë e vërtetë që ata e kanë mohuar, por ne jemi gazetarë dhe nëse ne nuk shikojmë dhe të shkojmë përtej asaj që shikojmë me sy, çfarë punë bëjmë tjetër pastaj. Dhe kjo tregon që zoti Veliaj e fitoi një betejë sa do e vogla ajo me zotin Rama, sa do ajo që zotin Rama nuk do t'ja di dhe po të donë dhe nuk e vinde fare, por zotin Veliaj është një rezervuar, ka një rezervuar votash në Tiranë. Është një politikan shumë i rëndësishëm që ka pushtet politik shumë të rëndësishëm në kryqytet dhe pushtet ekonomik. Menaxhon Tiranën, nuk menaxhon bashkinë e Fusharzit apo bashkinë e Konispolit. Është hambari i çdo gjëje që ndodh në Shqipëri. Dhe si till, ai e di që një largim i zotit Veliaj me të vërtet mund mos sillte ndonjë tërmet politik në Partinë Socialiste, sepse nuk e vënë në siklet zoti Rama, por nga ana tjetër ai e di potencialin, fuqin politike dhe ekonomike të zotit Veliaj si një format dhe profil politik me tashmë i konsoliduar. Dhe megjithatë ai bëri një vendosje ose po themi një bashkërendim që bashkë me të tjetë zonja Spiropali dhe bashkë me zonjën Spiropali tjetë edhe në Mosgaboj Ogerta Manastirliu, po ajo që bjen sy tani është zoti Rama lexoi të parën zonjën Spiropali tani në një list të qarkut Tiranës normale do ishte të lexoi Erjon Veliaj i pari, por ai lexoi zonjën Elisa Spiropali. A do ketë Tirana një shef dhe dy të tjerë do jenë kryetar, apo do ketë Tirana një parcelizim, pra unazën e madhe, brenda unazës së Tiranës e ka zoti Veliaj, fshatra do t'i ketë zonja Spiropali dhe bashkitë të tjera, se Tirana ka edhe Kavajën,
Bashkitë tjera mund t'i ketë zonja Manasiliu. Këtë ne nuk e dim, sepse ai sot nuk e shpjegoi këtë, por ne do ta dim në ditët në vijim, sepse kjo është pyetja që mbeti pa përgjigje. Tani Tirana do ketë një shef, i cili do jetë zoti Velia apo zonja Spiropali, apo secili ka pjesën e vet, si një qark më vet, nën qark të qarkut, edhe vazhdon puna secili siç janë qarqet e tjera. Kjo është. Por zoti Rama nuk e caktoi këtë, nuk e sqaroi. Megjithatë unë thashë që kjo është një fitore. Një goditje tjetër është e zotit Rama, nga Rama është ndaj zotit Balla. Me vërtet atë ai e emëroi drejtues të diasporës, por e hoqi nga qarku i Fierit dhe është një goditje shumë e madhe, është një nga investimet politike më të mëdha të zotit Balla në Fier dhe rezultatet e tij për hir të vërtetës atje kanë qenë mbreslënëse. Katapultimi atje i zonjës Balluku është një fitore ose një mbështetje që zoti Rama vazhdon t'i japë zonjës Balluku, por ne nuk e dim se si do jetë finalja e kësaj lëvizje nga Dibra në Fier, se nga Dibra në Fier është një kapërcim, duhet kapërcet sa male të mëdhaja Daliana dhe nuk është aq e lehtë. Zoti Balla e kishte më të lehtë nga Elbasani në Fier, se sa zonja Balluku nga Dibra në Fier. Megjithatë, unë kuptoj që zoti Rama e ka luksin të bëjë çdo doj me atë situatë që është Partia Demokratike. Ai vetë përmendi që na thonë që ju fitoni se Partia Demokratike nuk është aty ku duhet. Por kjo është një vërtet. Partia Socialiste, avantazhin e saj më të madh ka pikërisht këtë gjë. Sigurisht që ajo ka bilancin sot më të mirë. Unë e kam thënë dhe e them deri tjera Daliana ndalje edhe në ekranet e tjera që sot Edi Rama ka kapërcyer dhe ka fituar në aspektin personal politik të gjithë politikanët shqiptar mbas vitit 1990. Në 34 vjet Edi Rama sot ka bilancin, ka 12 vjet kryeministër dhe është në vend të dytë në gjithë historinë e shtetit shqiptar. I pari për Kozljati, i pari është Mehmet Çeu me 27 vjet e 4 muaj, i dyti është Edi Rama me 12 vjet kryeministër, i treti është Enver Hoxha me 11 vjet e 9 muaj, i katërt është Adil Çaçani me 9 vjet e 10 muaj, i katërt është Adil Çaçani me 9 vjet e 1 muaj. Pra, Edi Rama në 30 mes 33 kryeministrave është kryeministri i dytë më i gjatë në detyrë dhe mund të vazhdojë akoma nëse fiton mandatin e 4, mund të shkojë 16 ajo dhe ai thyen rekordet e veta tani si Usain Bolt që thyente në garën e 100 metrave dhe nuk ishte më, po thyente veten e vet. Kështu që Edi Rama në këtë drejtim, këto janë fakte, nuk janë faktet e mia, janë fakte. Po, nësa analizë është... Po, ka të nguar historia. Zoti Shafoku, ju falenderoj shumë për të gjithë analizën, por dhe për këto statistika që na datë në fund. Kënaqësi. Falenderoj juve.